Territori i Kosovës për datën 1 korrik 2025 parashikohet me mot kryesisht me diell dhe temperatura të larta. Në zonat malore priten vranësira të lehta. Temperatura minimale do të zbresë në 14 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale do të arrijë 36 gradë Celsius. Era do të fryjë mesatare me një shpejtësi prej 2 deri në 7 metra për sekondë. Nga drejtimet juglindore dhe verilindore. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 17 deri më 34 gradë Celsius. Podujevë, 16 deri më 33 gradë Celsius. Skenderaj, 16 deri më 32 gradë. Pejë, 15 deri më 31 gradë Celsius. Prishtinë, 18 deri më 36 gradë Celsius. Gjakovë, 17 deri më 34 gradë Celsius. Malishevë, 16 deri më 33 gradë. Gjilan, 17 deri më 35 gradë Celsius. Ferizaj, 17 deri më 35 gradë Celsius. Kaçanik, 16 deri më 33 gradë. Suharekë, 16 deri më 33 gradë Celsius. Prizren, 18 deri më 34 gradë Celsius.